Erion Veliaj ka nisur një tur falënderimesh në të gjithë njësitë bashkiake pas fitores së zgjedhjeve të 14 majit. Gjatë takimit në lagjen 13, Veliaj tha se ndihet mirënjohës ndaj çdo qytetari që i dha votën atij dhe Partisë Socialiste dhe nënvizoi se puna do të vijojë pa ndërprerje me projektet e nisura edhe në këtë njësi. Ne tani që mbaroi fushata do bëjmë dy herë më shumë thjesht për të garantuar që qytetarët e kanë çuar votën jo tek një fanfar dhe tek një entuziazëm i momentit elektoral, po tek një organizat, tek një ekip, tek një parti si partia jonë, që në fakt punon për ditë, sikur çdo ditë tjetë dita e fundit e fushatës. Gjithashtu kryebashkiaku falenderoi edhe çdo antar të Partisë Socialiste që ka punuar për këtë fitore. Sot është shumë e modës të jesh pjesë e korit të fitores, nuk ka qenë gjithmonë kështu. Ka qenë një kohë kur tishe socialist rrieshe në mes të sheshit Skënderbej, kur protestoje si 1 janar, vriteshe me plumba në mishë. Që për gjitha ta që janë thinjur në shërbim të forcës sonë dhe të familjës sonë, në ditët më të vështira, ku nuk ishte e modës, se nuk ishim shumicë, meritojnë gjithë dorëtrokitjet, gjithë urimin, gjithë respektin e mirënjohjes tonë. Erion Veliaj siguroi mandatin e radhës si kryebashkiak me një diferencë prej 58.000 votash, përballë kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë Belind Kolliçi.